Përshëndetje gjithve, përshëndetje veçan për mësusin Bajram Avdiju. Për ata që nuk me njohin, unë jam Bulen Zenoni, jam nga fshati Lubish, një ish nxënës i mësusit të dashur. Jam i bindur se pikërisht në këto momente edhe kolektivi shkollës është mbledhur bashkë për të vlerësuar punën në dekada dhe për kushtimin, për të vlerësuar angazhimin i arzakonshëm të kolegës e tyre, mikut tyre, mësusit të dashur Bajram Avdiju. Andaj, me rasin e penzionimit e ti, dua që të shpreje atë se gjithmonë do të ndjehem krenar që kisha një mësues të tillë si qeni ju. Një mësimdhënës i përkushtuar, me nxënës të shkëlqyer që keni krijuar një ambient të jetë miqësor. Unë i përgëzoj që në punën e juaj gjithmonë keni bërë përpjekje që të përçoni sa më shumë një hëri tek nxënësit që janë e ardhmja jonë dhe ndiju krenar që po penzionosh nga se qëllimit që i kishe i kishë ndruar në realitet. Me lejo të tregoj një gjë, për deri sa kam qenë nxënës juaj, ju me mësuat dhe se miku me mirë njëriut është libri. Prandaj, jo rastësisht nxënës nga klasa jonë, nxënës të juaj, kanë shkëlqyer në studime dhe kanë avansuar në jetën e tyre. Dhe ti do të përmendesh edhe në monografin e fshatit Lubish një libër i cili është në parabotim dhe pa tjetër që do të përmendet për kontributin e juaj të jashtëzakonshëm që keni dhënë në fshatin Lubisht. Gjithashtu, me lejoni të tregoj edhe një gjë tjetër me rëndësi i dashur mësues. Ju na mësuat për rreth asaj se si duhet të ladhëju dhe për këtë kemi dëshmi. I kemi dy dëshmorë të kombit nga fshati Lubisht, Sali Zenone dhe Gjemala Demi, që të dy nxënës të juaj të klasës sime, të cilët i bashkohen luftës dhe ju kundërvin armikut. Andaj, edhe sot ata janë dëshmorë. Dhe unë si një nxënës juaj dua që në këto momente të shprehje gjithë admirimin dhe falënderimin për gjithçka që mësuesi Bajram ju na ofruat neve dhe brezave të tërë. Falënderim dhe mirënjohje shkon edhe për kolegialitetin juaj, sinqeritetin, thjeshtësinë dhe mbështetjen që na ke ofruar të gjithë neve. Mësuesi Bajram, jam shumë mirënjohës dhe falëndërues për gjithë kontributin tënd, për nxënësit që ke dhënë, për ndihmën që na ke ofruar të gjithë neve dhe ndihem të jetë i lumtur që kam pasur fatin të jem një nxënës i juaj, gjithmonë ke qenë, po ky që jeli tani, i sinqert, i thjesht, i drejt, deri në adhurim, i drejt për drejt, i pakursyer, pra një njëri shkëlqyer. Sigurisht arsimit dhe shkollës, kolegve tuaj, nxënësve, do t'ju mungoj frima jote pozitive dhe mendje hapur, po kur do dhe ku do të kujtohen gjërat e juaja të mira. Mësuesi Bajram, me leja që me gjithë qenën time të falenderoj për kontributin, afërsin që ke të rëguar dhe na ke falur, duke dëshiruar jetë të gjatë dhe të lumtur me të gjithë të dashurit e tu. Sigurisht dhe jam i bindur që edhe shkolla gjithmonë do të mbeti shtëpia jote e dytë, kur do dhe ku do të mirëpritesh, sikur të mos kesh shkuar kur. Gëzuar penzionimin, gëzuar dëtlinjen, pa të shëndetin dhe gëzimet të qofshin të përditshme, duke të falenderuar shumë. Gëzuar nga unë Bulen Zenoni. Erdha pranë në shkollën time, mbaj në zemër një mallë të madhë. Në mes të nxënësve përsëri, më del mësuesi im i parë. Ne u rritëm dhe kudo, na gjen sot në përat dhe. Fjallën tuaj shpesh kujtojmë, mësuesi parë ti e për ne. Mësuesi barë, më mësove abëcërë, që të bëhen djalin barë, dhe me gjak të ambroja dhe. Saroj, mësuesi barë, më mësove abëcërë, që të bëhen djalin barë, dhe me gjak të ambroja dhe. Erdha prap në shkollën time, mbaj në zemër një mallë të madh. Në mes nxënësve përsëri, më del mësuesi im i parë.
në uritëm dhe kudo Na i gjesot në bërathe Fjallën tuaj shpesh kujtoj Më së si pasi e për ne Staroj, më së si pa Më mësove, a më cenë Që të bëhen djallin ba Dhe me qak të vroja dhe Staroj, më së si pa Më mësove, a më cenë Që të bëhen djallin ba Dhe me qak të vroja dhe në Staroj, më së si pa Më mësove abëtësënë Që të bëhen djallin barë Dhe me gjak të mbroja dhe Staroj më sve si barë Më mësove abëtësënë Që të bëhen djallin barë